Sara Rocha aplicou os seus tensioners de vamândia-se na média rose, por que andarias nga partneri saj, reperi i njohur le drivula. Të shumë ta kanë shënë edhe komentet që influencerja ka marrë nga ndikësit e saj, ku disa e kanë motivuar atë dhe disa e kanë ofenduar. Së fundmi, Sara ka postuar në Instastory një mesazh nga një ndjekëse, e cila e ka ofenduar atë duke thënë: "E kupton që a thot kjo shëmtira? Sa vë kjo për Zotin?" Për të mos mjaftuar kjo, ndjekësia e ka këshilluar atë për ndarje nga ledri, duke i thënë që të mbledh veten dhe të mos stresohet kot, pasi si pasaj nuk është fundi i botës. Çfarë ke? Pse e streso veten kaq shumë? Mblidhe mendjen dhe veten, se nuk është fundi, ka shkruar ndjekësja. Të keqen mi motër, ju ka përgjigjur me ironi Sara.